Propozimi hedhur nga Kryeministri Edi Rama pak ditë përpara se politika të merrte pushimet e verës, duke lënë të hapur në shtator një bashkëpunim të ri me opozitën, ngriti shumë pikpyetje dhe shkaktoi jo pak debate në këtë muaj qetësie. Menjëherë reagoi Lulzim Basha, i cili përjashtoi një shtrëngim të dytë duarsh pas atit të 17 majit, duke theksuar se kur më nuk do të ketë bashkëpunim me Ramën, por do të punohet për largimin e tij. E në fakt të njëjtin qëndrim kanë edhe deputetët opozitar, të cilët shprehen se nuk do të ketë marrëveshje me qeverinë dhe Kryeministrin Rama, por valja protestave në shtator do të synoj rëzimin e ti. Është mashtrimi radhës i Edi Ramës dhe i qeverisë të ti, është janë të njëjta citime që a i bërë edhe në 2017-ën, që gjoja koalicion me Partinë Demokratike, por si që shprehur edhe kryetari Partisë Demokratike, Zoti Basha, nuk do të ketë kur koalicion me Partinë Socialiste, pasi Partia Socialiste, apo Rilindja, këto janë pinjoll të Partisë së Punës. Nuk janë gjë tjetër, vetëm njerëz, një grup njerëzish që duan t'i vënë lakun në fyt qytetarëve të këtij vendi. Ulqenaku flet me nota kritike dhe sa i përket investimeve që qeveria deklaron se po bën për Shkodrën, duke shtuar se sot gjendja ekonomike në këtë qytet sa vjen dhe rëndohet. Realisht nuk kemi asnjë investim faktik përveç rrugës së Velipojës, e cila është një investim që është bërë edhe një projekt që është keq zbatuar. Realisht, unë si teknike e fushës, nuk po flas tani si deputete, projekti i rrugës së Velipojës është keq zbatuar. Nuk është i zbatuar ashtu si standardet europiane. Kurse përsa i përket investimeve që ju sapo cituat, janë investime të thëna me gojë, por që nuk kemi asnjë shkresë. Dhe në këto 5 vite, fakti është që ne nuk kemi, në Shkodra nuk ka pas asnjë investim nga qeveria, Bashkia Shkodër nuk ka marr asnjë fond nga qeveria dhe të gjitha këto të thëna janë thuaje mos bëj asgjë. Vjeshta politike duket se do të rikthej në sken konfliktet e vjetra dhe përballjet me majorancë opozitë të njëjtin kontekst me ato të sesionit parlamentar që lan pas.